prap mirë, udhëhecat mirë, që Orgjeni me sakrifiku ma dëmshme për popullin e ti, edhe për interesa, e pasaj që në kodrë saj, modern njërë sa ti në këntën e ti, kur dhe para Allah me konë faqevar. Pra ndaj për nga mirë alisërën, lidhër me ata që e kërkojnë dijen për interesat dujans, jo për Zotin të nëshën. Me në të rrën dhe me rrimën, mi ma ju të gabive që Allah, kush e merë një dije, që në realitet që a e dhije do të më pomeq për i zatë zotit, jo për interesën të se bote, la e tarle më hu illa një usibu, bi i gërëdhëm i e dunja, e a e që a dhije, shko në merë veç për një interes të soj bote, se pu pakuë që të rejnë që a i zanot, ose ka mundësiju në njësër me posë një vend shumë të meritun, që a e që i merë që a dhije për ato interesa, po thëtë për nga meri së në darisen, lem një gjithë, a orë fëmë gjenë jo më të këjam. Nuk ka me një kur as arunë në gjenetin ditën e kiametit. Pra qaj që shkone me një dije, qaj e dije do të më marë për e zëtë zotit. Pra edhe një sërështë të shkencës, e bon një, unë e shpeshe pak e qërtime thëmë, aje që e ka shpikë rrimit, i shkone muslimon, hajë një madhë dhe zni. Te i në kiamet, së do kush që e hopë, ka një poqë elektrik, ati në këndë të ti, dhe 7.700.000, pa ku fesh për pletë. Sa poqë janë në bodë, nëse ka dikush në shifët, dhe ta kisha pranëm. Së kur ti shkone muslimon i mirë. Pra, o shumë rëndësia dhe zni edhe shkencat që studiohen dhe bëhat njët për i zatë zotë. Se, zdo e mjefës që i bëhat diku i afrot që kënë këntën tonë. Nën tre, dialogët dhe polemika. Edhe këto e në vene që ne i testën zotë i zemra tonë. Apo dialogoj me njës, po bojmë më abet, ka njërë po dialogoj për i zatë zotë, apo me fitu qefi jonë, unë jonë, na mund gri, po që fitove, ti finale fitaje, po e mujti. Pra dhe kjo është moment që ne i testën Zotë i zemrë. Kur dialogojnë më lasni me njerës, dhëtë mja me dialogu, me nga dhënyu e vërteta, me afru të vërteten, e jo në do të të me ngrit interesin tonë. Nën, katër, epshet dhe knetsit, jenë vendet që ne i testën Zotë i Gjellegjerelu hu, zemrë tonë. Apo jabëmi rëndësimat madhe, razis të Allah, knetsis të Allah, apo unit qefit nefsit tonë. Shumë është me rëndësia vëzë muslimon. Për atë arsye dhe, këtu bie ndesh që shohën për mes medjave, qindra mija muslimon vdesin nga uria, kurse luksi i muslimonve është mëse i tepër, ose shumë e shumë qka tjetër. Pra ndaj, Allahu Gjele Gjerali hu një për i vendeve në kurën ka thonë, inë ma emvalukum vë evladukum fitne. Dini se pasurit e juja edhe evladit e juj jenë sprovë një kosishtë. Nëse nuk dini ti menagjoni, dine që në ditën e gjykimit keni mjallë po shërën e tyne. Pra ndaj, epshit, pasimi epshit, edhe në gopja epshit, ose mjallë po qefin vazhdimisht nefsit, është problemi madhë që e ngacmon zamrën dhe nuk nështën me po punë të mira. Pra ndaj, o lazni, në shpesher po që ditëmi me njerëz, krejtë këtë mire që ka qua Allah njerëzve, i kalon pasurije, i kalon shkodhje, ka mundësu shëndetin, e fëmije, krejtë, kur t'i rezoni, pra nuk gjanë rrugdalje mjë përgjigjë ftesës të Allahu Xhelel Xhelaluhu. Ku është defekti? Për cilla e nefsit edhe smundje e zemrës. Për atë arsye, ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në hadithe shumëta, fetëku dunja, rruni dunjas edhe sherrit saj. Rruni dunjas edhe sherrit saj. Në anën tjetër Allahu Xhelel Xhelaluhu kur thot, ja ju helladhina amenu, la tulhikum amwalukum wa auladukum an dhikrillah. O ju besimtar, mos ju shkatrojnë juve, mos bëhen sebeb, mi shkatrojnë juve pasuria dhe vladet e juj, ose penges prej namazit. Mos ndodhë që me gjithë si arsye, për me shkun gjami, vada hoqë një mlo, se ka me punu, ose ato, ose këto. Se Allah azo që pëthet, o meje falë dhalike, kush punën kështu, fe ulajke umur khasirun. Të tjilët janë të shkatruarit. E ku është defekti që s'po vinë hoqë? Po jetojnë të 20-30.000 banorë sa i përgjigjen ftesës, pra defekti është gjithsesi të zemrës. Edhe shumë çka tjera në këtë drejtim, një pikë tjetër po e prekur gjithashtu, cilat janë smundjet e zemrës që shumë në rësi, edhe se cili prej neve ka dëshirë me ndëgju, shumë të janë smundjet e zemrës, ka vullnet me ndëgju për faktin që ti ruhet kësaj smundje, sepse në aspektin shkencor edhe medicinal, për çdo ditë lexojmë, mjekët shkruajnë se infarkti realizohet, arrihet, prej këti problemi, prej ati problemi dhe njështë i rrujë në shimit. Thot, rrujë prej këti rëshimi, prej ndyres, sheqenave, kështu me ratë, se ki problem pasaj me zamrë. Por, nëse është rrujt zamrë në aspektin e islamit, gjithës e komunimirë dhe në aspektin shëndërcorë. Një prej smundjeve zamrës shumë të rëzikshme, pjesë të ishtu cekë dhe maherët është një faki hipokrizia po dyftërsia. Pra,
dyftërsia o vëllazni, hipokrizia, mas shumë të rrezikon zemrën. Pse rrezikon zemrën? Sepse e njëlloz zemrën, e nxin zemrën. Zemra kur nxihet, ka thonë pejgamberi son, ma nuk sheh ajo, nuk din me i dallu të mirën prej të keqes, nuk din me dallu krimin prej solidaritetit, nuk din me dallu adhurimin ndaj Allahut edhe nënshtrimin ndaj interesave të jetës kësaj bote. Për atë arsye duhet me qenë shumë të kujdesshëm. Inat për atë arsye Allahu azza wa jall për shkak të rrezikut të hipokrizisë ka thonë inna Allah jami'ul munafiqine. Allahu azza wa jall do të bashkoj hipokritët në xhenem me pabesimtarët së bashku. Për shkak të rrezikut domethënë që ju ka kanë ose atyne prej frikës dhe njëllosës së zemrës. Pastaj thot Allahu azza wa jall inna munafiqine fi darkil asfali minan nar. Hipokritët, munafiqët janë në fund zemrës të xhenemit. Ka thonë në muaj për shkak që e kanë rrezikuar ta zanë në këtë dynjë, në formë kanë punuar punë të heretit, mirë po nuk e kanë pasur për izot Zotit, edhe shumë e shumë çka argumente të tjera, ku Allahu azza wa jall edhe në një citat tjetër po e theksoj për shkak të rëndësisë madhe, thot Allahu azza wa jall, "Jo me yakulul munafiqun wal munafiqat." Ditën e gjykimit do thonë hipokritët edhe hipokritët. "Lilladhina amanu," do t'i thonë besimtarëve. Por në ato momente më të vështira, se njerëz hipokritë kanë punuar punën e mirë këtë dynjë, e ka punu të thëtë jo për Allahun, por për interesat kësaj bote. O është paraqit me një skenar të kundër, me një fëtyr tjetër. E në ditën e gjykimit nuk ka më ndim, pos ndimës të Allahun. E qyshjen talë hipokritin këtë dyon me besimtar, Allah ta shë apë thënë ditën e gjykimit. Ja zbarë fëtyrën e besimtarve dhe ata talë me hipokritëve. Allah po thëtë, në ditën e gjykimit, hipokritët ju thënë besimtarve. Na në pak të marëmi prej dritës t'ju. Na në bënë edhe njëve dritë që ta kalëm urën, ju thëtë Allah azëzhe, thonë një atyune, këthenu edhe merë një dritë ku këna marë edhe na, për shalë në këtë dujon, a më na e dim që këthen prapë pa mos ka. Pra të si, thonë në mojë, kjo është një talë që a bënë Allah azëzhe, atyune që se kanë posë zemrën e mirë, edhe se kanë punu për ditën e gjykimit. Pastaj, sye fatësia i bashkan gjitët kësaj, ku Allah azëzhe, për ata që si punë, si punën punë për hirtë Allah, ta zëgjët atët, jura unë në nëse ure, kur unë Allah ila kalila, i shqyqojnë njerëzit që ka pubojnë, kurse nuk e përmenin Allah në zëgjët, vetëm se pak. Pastaj, smundja e dyshimeve të ndërruar dëzër, është një smundje shumë e rrezikshme me zanës. Kur njeriu nuk e adhuron Allah në zëgjët me bindje të plot, por është i dyshim. Nëse e qanë Allah një të mirë, është i knasht. Nëse e sprovon, është i dyshim edhe i largohet, do më thonë, adhurimit plot. Para të arsujt du të në pas kujdesë vlazni. Që? Kemi bindje të plot në Allahun xhelel xhelalu se Allah na teston zemrat tonë. Gjithashtu, prej smundjeve të rrezikshme të zemrës është Allah e na ruaj mendimi i keq, qoftë për Allahun xhelel xhelalu, qoftë për të tjerë. Shumë pra janë ata që kur ti teston Allahun xhelel xhelalu, kur ti sprovon me diçka, i shkon mendimi i keq për Allahun xhelel xhelalu, sidomos të çështja e vlatëve, e fëmijëve ose pastorisë, ose punës ose të tjera, për ta arsyer dhe Allah ka zbritur ajetin e Kuranit ku thotë ja dhunun billahi ghayra al-haq dhun al-jahiliya. Ka shumë prej njerëzve që mendojnë për Allahun mendime të këqija, sikurse mendimet aty në qenë injorant. Ndërsa besimtari i mirë gjithmonë mendon mirë për Allahun xhelel xhelalu, sikur kur është i kënaqur, sikur kur e sprovon Allahu azza wa jall apo e teston me diçka, sepse zemra është shumë funksionale. Po gjithashtu edhe menon mirë për të tjerë, se prej smundjes për zemrës është me mendu keq për tjetrin. Po filon nga është të menën për mu kështu, ose thët kështu, e thonit jenë shumë të ku për nga mere, se më ka thonë, i jaku më dhënë, fe inë në dhënë e këtë dhe për hadith. Runu prej dyshimeve të shumë ta, se shumë prej dyshimeve janë prej bisedave zhgënjuse, që e zhgënjë njërim këtë dhënë dhe në herë. Pasër është zilija, mendje masia, lakmi e njëtë në kësoj bote, humbje shpresave në Allahun xhelel xhelalu, pasimi i epsheve dhe dashurisë, së të tjerë posa Allahu xhelel xhelalu, frika nga krijesat e jo nga krijuesi janë prokrejt këto prej smundjeve të zemrës që faktikisht nuk po na premton koha me elaboru të gjitha, mirë po tani po i cekim disa prej ilaçeve, prej shërimeve se me çka shërohen këto smundje shumë të rrezikshme, pra edhe këtu kemi shumë mohabet, shumë bisedë, po kalim ti po i prekim vetëm disa prej ilaçeve që nuk blehen në barnatore. Këto mirën veç në xhami, mirën me këshillat të Allahut, këshillat pejgamberit alayhiselam, këshillat që i dedikojnë hoxhallarët, prandaj çdo ardhje në xhami për të kaja vlen, edhe nëse hajan kohë dhe lodhje, vëllezër musliman, njerëzit për 1 kg bukë presin me orë në rrugë, edhe në pyetje me ngop epshin. Ndërsa një orë me prit në xhami, do të çdo frym, çdo moment shpaguhet
shumë tek Allahu xhele xhelalu. Para ta arsyesh mirë me ditë këto ilaçe, sepse njerëzit në kohën tonë po thojnë mjekët, jo na, të paktën farmacist, se çdo familje kosovare e ka bën një mini barnatorë në shtëpi. Kur të ndëgjon për një ilaç që është mirë, blema ato që na shtam xhinë diku. Qitojnë ilaçet që na vijnë vazhdimisht. Na duan vazhdimisht, se nëse rrujmë zemrën, i kemi rrujtë të gjymë pyrë tjera. Nëse zemra nuk është funksionale, krejt barnatorën në punë shpe, nuk ndihmon asë në dionës në herët. Prej pyrë i lashë është dashurie plot ndaj Zotë Gjele Gjele. Nëse e kemë dashurie plot ndaj Allahu Gjele Gjele, që këtë është tim në vetë, se qysh me dasht shumë Allah, qka në ashtin shumë me dasht Allah, qka në ndihmon kërë është tim në vetë, por na pëmësojmë që prej i lashëve, shërimeve, të smundje së zemrës është me dashur shumë Allahun. Qysh hoj, çka zëm, me praktikurën e tij, me qënë vend e manetin e tij. Kjo është një prej simptomeve të dashurisë së Allahut Azza wa Jall. Pastaj sinqeriteti. Prej ilaçeve është me qenë sinqer. Çdo punë që ta bësh për Zot Zotin, është prej ilaçeve që e shëron sepse Allahu Azza wa Jall për këtë edhe na ka kriju, edhe me këtë na ka urdhëru. Thot Allahu Kur'an, "Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahud-din." Rrotemi, nuk i kam kriju para asnjë tjetër, vetëm se mua të më adhurojnë me sinqeritet. Për çdo punë, pra, me fjalën sinqeritet nën kuptojmë vëllazni, çdo punë që e bën ta bën për Zot Zotin, pa i qyr interesat e tjetrës së bën. Pastaj, njohja rrugës pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Është një ilaçeve shumë të rëndësishme, sepse më herët Allahu na thën Kur'an, ka shumë njerëz që punojnë jetën në kësaj bote, mirë po nuk e pasojnë udhën e Muhamedit sallallahu alajhi wasallam. Po e fshin edhe, ose edhe unë kam një mendim tamin, ajetet janë mëse të shumta që rrezikojnë këtë propagandë ose këtë slogan, ndër tjera shtot Allahu xhele xhelalu. Kul in kuntum tuhibbun Allaha fattabi'u. Që kjo është një ajet të vllazni shumë testus, edhe kanë qujtë edhe limoj e shto. Allah po dhe po Muhammed thuj atyune, edhe pse është fjala për qifotet, thuju, nëse ju pretendoni se qifotet jahudit kanë thonë, na i popni i përzjedhën këtë bion, ju si një kuqan. Për kundra zi konsiderojnë shërptor kaj tjerë. E Allah për një amposhti këtë ideologi, për ju thënë. Nëse ju po pretendoni se jeni të dashur të Allah, edhe populli Allah i përzjedhën, thuju shto. Kul in kuntum tuhibbun Allaha. Nëse ju propozoni e dojnë Allahun, fettabiuni. E jani mas rrugës tan. Prodhisni udhën e pejgamberit sa. Nëse çështo veproni çka do ndodh me juve, ju bekum Allah, wa yaghfir lakum dhunubakum. Ju dëni u Allahu, edhe ja fal gjinat e juja. E a ka vllazni më knasi se mund ta dosh Allah. Ato që e don Allahu e ka garantuar knasinë kësaj bote edhe ta herë. Prandaj vllazni, çito është ky, çito do të më investosh shumë. Qysh me dasht Allah, qysh me bon që Allah më në dasht neve, se si në dënë Allah më neve, edhe në krizën më të mëllë kësë dëjojë, kemi darë fitimtarë. Por kundra si, nëse është e kundra ta di që Allah kome të sprovu, edhe nëse si e sinqer, edhe nëse i namazli, Zotin arrujt në dozë që bjepi provinjë. Në onën tjetër, për nga meri sallallahu alaihi wasallam, shtëshën të janë thanit e ti që thërët, në atë që të ndiqet rruga e tij, nëse dëshironi pra që ta gjeni ilaçin e zemrës. Pra, aleikum bi sunneti, ju porosisht ta ndjekni rrugën tënde. Rrugën e sahabëve të mi, rrugën e të drejtëve. Andaj këto janë mesazhe vllazni që janë shërim, janë ilaç nëse duam ta afrohemi te Zoti xhel xhelal. Në tre, dhikri Zotit xhel xhelal sa më i madh dhe më i shpejt. Gjua besimtarë të vëllezër musliman, duhet të jetë e lagur me përkujtimin e Allahut xhele xhelalu se zemra kanë thonë ulemaja, ilaçi më i fortë i zemrës është dhikri Allahut. Për atë arsye, çka është ti njeriu me fol një fjalë të rënd, një fjalë të keqe, një vepër të keqe, se zemra nuk është e lagur, u terë zemra, u tha zemra. Prandaj ka thonë ulemaja, kur gjuma është e lagur, zemra është shumë konstante dhe nuk e lën atë me vepru vepra të njëllosura. Pastaj kontrolla dhe llogaria, vazhdimisht me llogaritë vetveten, është ilaç shumë i mirë vllazni. Logaritë vetë vetën, matë vetë vetën, peshova vetë vetën. Pra, po thonë kuptimin jo formal, në realitet, se cili prej neve ta shumë por rutinë, me pos ka një kalar, ka një vapë në shpe, me ditë që shpolun punë e kilogramve se tensioni për më shkonë nëse për më ullë. Na, para se me pos këtë vapë se këtë kanar, na ka unu islami me kohë me pos kanë, para mbi 1400 vite. Nëse na vazhdemisht i logarismi vepra tona, gjithëse se vepra tona nuk në lanë,